Në njerë, disi duket së kur e vetë nga gjithë që kemi mësu nga historia, është që s'kemi mësu asë i gjë nga historia. Të japë një rast, ha gjithë amili, bëtë fjalë për viti 1913-1914. Shqipëria kishte një mbret, Gjerman, princë viti, i cili në periudhën e administrimit në basë uh, për Andorisë Osmanë, në basë pushtusit 500 vjeqarë, fillojë reformat e vetë, dhe kishte një grup njerëzit që thoshtë, dum babën, dum të shkojmë atje ku ishim 500 vjetë, nuk dumë Gjermonin, Sot, a nuk është ironike si përsërit e historia? Ka ca njerës që thonë prapë dumë babën, po tani jo a i baba në Istanbul, po baba Saliu e baba Iliri. Dumë babën dhe ti pytë, po mirë, po fmike, po shkollë për fmije do kërkosh, dhe do sakrifikosh për babën. Po do djegë shkollën e fmive të tu, sa ta fmive të tyri kanë gjithë jashtë. Ashtë syap se ne organizohemi këtu, është se s'kemi vila në lalës. Pra ne do organizohemi për palatën të tiranë. Ne s'kemi vila në Hollandë. Pra ndaj të organizohemi për shpit tonë në Tiran. Ne nuk kemi pashaport austriake. Pra ndaj të organizohemi për jetën Shqipërisë. Ne nuk kemi një plan tjetër. Ne planin e vetëm. Plani A dhe plani Z për ne është ta bëjmë Tiranën zonjë. E nëse Tirana është zonjë, funksionon. E kam dëgjuar shumë njerëz që më thonë, "S'mbesoj që Shkodranët dogjën një shkollë." E para punës ta sqarojmë, se kemi pallatet tona, miq, vlezër, motra, kushçi, kushëri nga Shkodra, që janë shkodranët e migjenit, që janë shkodranët e kolidromenos, që janë shkodranët e marubit, që janë shkodranët e marim barletit, nuk janë shkodranët e voltanës. Da e shumë e rëndësishme që në palatët tona, në palatët tona, të mos të alejojmë këtë frymë për Mishtemi, jemi sot një situatë ku ka politikanë që po mundohen në vënd të luftoj me njëri tjetërin. Komshi me komshi, vla me motër. Njerës që kanë vite që janë lidhur, i ka lidh puna, i ka lidh jeta, i ka lidh gjaku dhe po mundojnë që të na përçojnë. Nëse ka njerëz komunitetin tuaj, te kafja poshtë pallatit, që vazhdojnë me këtë frym, u them ne duhet të bëjmë një bisedë të qetë, siç flasim në shtëpi. Dhe duhet i themi, je gati të bësh 1 deri në 5 vite burg, se sot kalon kodi penal në parlament. Po je gati që për banjon e 13 të macës e i lirit në lalsë, të bësh burg, ta shtof Zoti natën dhe ik bëj burg se çeki i denj të rish mës nesh. Pra s'kemë nevojë as të zihemi, mjafton vetëm të sqarojmë që kodi penal thot këtë. Po do shkosh të sakrifikohesh për banjon e macës, je i lirë. Nëse jeta jote vlen kaq dhe familja jote vlen kaq, do bësh 1 derën pesë vite burg, nëse dëmton ose pengon njerëzit të shkojnë në zgjedhje. E dyta, mbasi të mbarosh burgun dhe ti jesh thinjur, e ti jesh rrudhur, e ti jesh kurrur, nuk do dalësh 5 deri 10 vjet nga Shqipëria nëse me ndonë që banjo e macës vlenë këtë sakrificë pra burg brënda burgut, atër e i lirëshëm. Pra detyra jonë është vetëm ti informojmë. Unë nuk besoj do të ketë nga këta trima në tiran, e nga këta uh, nga këto qudira, me gjitha të nëse informojmë, ju kemi dalë borqët. Debilizimi është diçka e keqe, por nuk është e palishme, pra s'ka e një lishë kundër debilizimit. Kështu që përsa ko që ka kryetar bashkije, që thonë po të kisha molotov dojbia, dhe përsa ko që ka polic bashkjak, që uh, kryen akte dhune, debilizimi së është i palishëm. Por, prekja zjedzve, prekja kutive të votimit, është e palishme. Ne kemi marrë gjitha masat, edhe në Tiran ju garantoj që do tjetë një fest uh, e demokracis, Tirana si që ka qenë njësh këto 4 vite, do jetë njësh edhe atë dit, ku një kryetar bashkije, një kryetar e bashkije, mobilizon gjithë njerëzit, komplet si kuklus klani, me zjarë ndorë, që për djegur shkolla, po djegë gjithë sakrificën atyre për, për para Edhe ka shumë njerës që me drejtë, ndoshta kanë thënë, këta janë të frustruar, këta janë të mërzitur. Pa është kjo mënyra për të reguar që i mërzitur? Nëse populli nuk të do dhe nuk të voton, ndoshta duhet të vishme një programat mirë, ndoshta duhet të vishme një alternativ më të mirë, ndoshta duhet të bësh një bilancë, se nëse nuk ke ndërtuar asë një shkollë, të pak të në mos digja asë një shkollë. Kjo është minimumi që mund të bësh. Me këtë teori, me që jam kërëtar bashkia, mund mos duhet zgjedi e dhe mund mobilizoj të gjithë qytetin, policinë bashkjake që t'i hidhet në fytë policisë shtetit. Mund mobilizoj të gjithë ata që janë sot pjesë organizmave tanë dhe të themi hajde dalim nga misioni dhe hajde shkojmë të dhunojmë. Kur dikush djek një shkollë, nuk është se po djek vetëm një ndërtes, po po djek një aspirat. Imaginoni që unë ta filloj e duke thënë, tani një si që jemi këtu, ne bashkin kemi, s'kemi një arsuet alëm, ne do shkojmë tek shkolla e kuqe, që është këzazë, dhe të gjithë bashkë do shkojmë të rihemi me policinë. Ju do thoshit kjo është që mëndur, së është misioni kjo i bashkisë, së është misioni kjo i qëtarve. Imaginonit pas taj të thosha, tani si që do marëm kë shkolla kuqe, kemi një këzë tjetër një këtu ku jemi, nga ana tjetër e sheshi, që është muzeu komtar, dhe ne do shkojmë të thyjem dhe të vëm zjarë aty. Ju do thoshit kjo ka lojtur, se s'ka mund si një normal, vidin 2019, të bëj këtë biset në qytetin e tiranës. Fatke si shkjo biset për bëhet sot. Ka kërëtar bashkje, kolekte mi, që në vënd të flasim si do regulojmë nga sheshi qëndrori qytetit, deri të më e largët, në nivel nga damarin kapilar, nga trungu deri këtë dega më e largët, si do të qojmë asfaltin, si do të qojmë sahatin, si do të qojmë pompën, si do të qojmë ashensorin, si do të qojmë një mini park, si do të qojmë një stol, si do të qojmë një gjelbrim, janë duke bërbiseta krejtjera duke mobilizuar njerëzit që në vënd të shërbejnë qëtare, si do shkojmë dhe të blokojmë.